pastruar atë pyetjen se apo shkojmë drejt zgjedhjeve të parakoshme ose jo, lidhen drejt për drejt me zotin Besnik Tahiri, kryetari i grupit parlamentar i Aleancës për Armëlinë e Kosovës, i cili është bashkë me neve, nëse nuk gaboj, regjia ma jep transmetim të drejt për drejt, që t'i thëm mirëmbrëma zotit Tahiri dhe faleminderit shumë që je bashkë me mua, me komentatorët, me shikuesit e televizionit gazetarëve. Faleminderit shumë, mirëmbrëma kushtim juve dhe panelin e juaj të nderuar. Çka ju kujtu ky ndërtim i koalicionit parazgjedhor kur askush nuk po flet për zgjedhjet parakoshme Tahiri? Ne ka një kohë, jemi duke folur për një periudhë kohore që jemi diskutime si për me nismet social-demokrate për një koalicion parazgjedhor. Viti 2024 është vitë zgjedhor, dhe që ose ka zgjedhjet në rregullta, atëherë, nikur 7 orë dhe faktohet data, kështu që duhet përgatitemi. Sot kem pas një firmosje dhe një votim në këshillin drejtues dhe në kryesi të kësaj marrëveshje, marrëveshje e cila jam i bindur do të mobilizoj të dy subjektet politike dhe shpresoj edhe subjektet tjera politike dhe nisma shtetare dhe intelektual që të bëjmë një bosh serios të opozitës me sfidim edhe programor, edhe politik, mirë me gjitha mjetet tjera demokratike. Okej, po tani keni nuhatur diçka që është duke ndodhur konkretisht që jemi duke shkuar në zgjedhje, apo kjo është si me një farë forme si përgjegjësi e një subjekti politik që të bëjë gati qoftë edhe për një vjet. Edhe me një farë forme të prinë një fronti opozitar. Ne kemi nxjerr disa mësime prej kaluarës, se dhe ne kemi bërë një marrëveshje me Ponin në mbrëmje, po, e cila nuk ka funksionu. Ka qenë famë keqe në fakt. Ka rritë që t'i bëjt disa vota, pra 39 deputetë, por nuk ka rritë ta merë besimin e mjaftu shumë në atë kohë. Kësaj radhe për e bëjmë shumë më herët, do të me një platformë politike të nënshkruar dhe me 18 pika të dakorduar asë që ka do të bëjmë, dhe po ashtu duke hapë mundësi që edhe subjekte tjera të bashkohen në një front i cili është front opozitar, politik, strategjik dhe opozitar në kohën kur është shumë e nevojshme që të ketë një opozit e fuqishme karsi një qeverie po, me numra. Po, Tahiri, a nuk dyshoni që mund të anë gjallë njerëzve idejnë që po bëhet një pan numër 2, Blerim Gashi e quajti një pan 2.0 dhe kjo të cilë kontraefekt me një varforme? Jo, nuk ka kontraefekt për shkak se në atë kohë kur e kemë bo panin, moment bunit ka që